Gjyqtari i Korçës Maksim Qiriazi ka humbur jetën në moshën 65 vjeçare pasi ishte infektuar me COVID-19. Ai ka humbur jetën disa ditë pasi u infektua si pasojë rëndimit të gjendjes shëndetësore. Maksim Qiriazi nga Korça u transferua në Tiranë ku për 10 ditësh qëndroi në intubim për shkak të komplikacioneve që i solli infektimi, por mes ditën e së premtes ai ndroi jetë. Gjyqtari i shkallës së parë në Korçë pas pak javësh pritej që të përfundonte karrierën e tij pasi duhet të dilte në pension. Ai ka shërbyer në sistemin e drejtësisë prej vitit 1994 në Korçë. COVID-19 u ka marrë jetën 2531 personave deri më tani në vendin tonë, ndërsa javët e fundit Shqipëria ka përjetuar një rritje të kurbës së të infektuarve, e cila dyshohet se vjen nga varianti Delta, por dhe nga liberalizimi i masave anti-COVID gjatë muajve të verës.